Kryedemokrati Sali Berisha ka komentuar ndryshimet e fundit në qeveri që u shpallën gjatë Kongresit të Partisë Socialiste. Nga Kryeministri Edi Rama, Berisha tha se me largimin e Ballës, Peleshit apo Metës dhe emrimin në vend të tyre të personave jo politik, Rama faktoi para shqiptarëve se në Partinë Socialiste nuk ekzistojnë forumet por vendimet i merr vetëm ai. Ndërsa më tej Kryedemokrati theksoi se Kryeministri me fjalët e tij ishte një kopje e deklaratave të tij për deputetët e PS-s. Parë në çdo aspekt, ky kongres ka fytyra njërën më të shëmtuar se tjetrën. Ai në fakt u mbyll edhe si kongresi i spiropalizmit të rilindjes, figura me fantazmagorike në 32 vite të politikës shqiptare. Zilie Pali apo Zilie Gjoka u zgjodh kryetare kuvendit të Shqipërisë. Hajdut, interesaxhi, antipopullor dhe çdo epitet tjetër. Kreu i Narkosi gjeti të lavdroj vetëm Vullnet Sinën se i ka dhënë dorëheqjen me probleme madhore me fshatarët e Gjormit dhe Labëris, se që bën atje me gurore, ujra e të tjerë, kurse të tjerët i quajti Ming Portalesh, intrigan, gjuhë në përka që ju mbetet jashtë, tha ndër të tjera Berisha.